Një avion i vogël është rrëzuar pas ditën e së shtunës në Belgjik, ku kanë mbetur të vdekur 10 pasagerë dhe piloti. Nga mediat e Belgjikës thonë se avioni mendohet të jetë rrëzuar 10 minuta pas nisjes pranë qytetit Fernelmond, i cili ndodhet rreth 75 km në juglindje të Bruxellit. Ende nuk dihen shkaqet e aksidentit. Në avion mësohet se ndodheshin të apasionuar pas sportit të parashutizmit, që do të realizonin hedhje nga aeroplani.